Zakonisht Ministria e Bujqisë dhe Qeveria tha që subvencionet i jep veç kur janë zgjedhjet edhe në kohë fushatë. E para, ju lutem, ne japim atë shumë sot që gjithmonë që në zgjedhjet, për sepse japim shumë shpesh. Ju lutem, Aleanca... Sa e keni ndimu ju Bujkun e Ravecit? Unë e kumë ndimu ma shumë se sa... Mi tregoj tri gjera me cilat e keni ndimuar. Mi tregoj tri gjera. Tri projekte cilat i ka premtu Zotë Stavileci... Sa subvencionet? Sa jo keni japë subvencionet vreshtarve? Sa jo keni japë për hektarë? Tri projekte cilat i ka premtu Zotë Stavileci... Sa jo keni japë vreshtarve? Ju lutem, tri projekte... Tri projekte cilat i ka premtu Zoti Stavileci nuk ka ndodhur asnjëherë në komunën tonë dhe është keq se ka mbajtur fjalën. PDK nuk e mban fjalën. Faleminderit. Partia Demokratike. Ju kisha lutur mos më ndërhyjnë fjalën njëri tjetrit. Ta ndigjojmë Zoti Stavileci. Unë jam këtu me shtrupytje. Lutem pritini 30 sekonda si mas ne përgjigjeni OKR-ja 30 sekonda urna. Jo, vetëm pak. Vetëm pak. Do t'ju jap fjalën prapë Zoti Latifi. Pritni veç pak. Ta ndigjojmë OKR-n 30 sekonda të fillojmë mandej. Vetëm pak. Zoti Latifi, do t'ju kthehemi. Urna OKR-ja, kthehemi te ju. Kthehemi te ju pas pak urna. Falni, mua më vjen keq se shumica këtu folën për shfrytëzimin.